Përshëndetje shikues të dashur të Radio Televizionit të Kosovës, po takohemi edhe këtë diel në emisionin Sekrete Kuzhine. Sekrete Kuzhine me plot mysafir me receta të mira, të shishme, receta këtu që në fund do t'i vlerësojnë tre djem, tre bukurosha si juria e emisionit. Se kush janë mysafir, po besoj që regjia do t'i tregoj ata më njëherë. Ej, thret Prizreni, mori Shkoder. O, hajde të rrimë se të ka motër. Mere dursin e tiranën. Se na kështu e gëzojnë ananën. Unë thras peje dhe Gjakov. Derenicë lape dhe rugov. Vjen dhe qanje Mitrovica. Ka qaniku e kamenica. Vjen Gjilani, vjen Prishtina. Feri I zaje krejt ljugina I kështu në kalas bashku do të rina Fantazi Zonin pushk Ku koma mirë se me njës me kanë në misionin Mirë se ardhët Arjan, Goldi Mirë se ardhët Mirë se gjithë fest dhe gata Na I knashet veshin edhe neve edhe gjithë shikuzve të Radio Televizionit e Kosovës, edhe njerë pjeroj mi se ardhje, edhe fanderit për këtë ngrotësi që në selet qysh në fillim. Fanderit edhe juve për ftesë, fanderit shumë. Pse bashkë këtë kongë të zëllët? Fanderit edhe urime për emisionin. Fanderit. Pse bashkë këtë kongë të zëllët? Pse full gullë. Oshtë kongë që në bërë koncertet mija, une kënej kongë të mija, kuptohet, për kur kongë qef ka njerë kërkarë kjesër që dinë me më për qelë, ose që ka live, kuptohet, Kom qef edhe do kong, një, dy, atë I, kështë që kjo kong, sidomos kërë janë diasporës, dhe ku do kong, dikon tjetër, kjo kong I bashkon krejt bashkë, se gjithë mund nuk e din cilin të vend ka, cilin të s'ka, kështë që kjo kong I prejk I treva. Kjo është kjo përgjizje modest, në më dhonë. Unë e më që ato e kënej. Qashtu, prejk I trevat shqiptare, kom qef një abu të qefin krejtve. Edhe se cilin e gjenë vetën, kom pe Luginës edhe deri Njanin atje. Edhe normal, na pak a shumë kemi pak një farë frymën, më I me thonë atë, unë përflasë për vete, për e di dhe që Goldi e konë, base kongët, shumicën e kongëve I ka me frymë patriotike dhe I kushton gjithmonë kongët për kombin shqiptarë, kështu që edhe unë e konë pak një... E ki nga të zemë. Mrena e konë, kështu. Kështu që për ato e fillu me edhe me këtë kongë. Fanderit shumë, ishte diçka e ri në emisionin tonë. Është tjera parë që po e njësim një emision me muzikë. Edhe falimderit edhe njëherë prej meje që keni pranu ma ardhe edhe të shufim që ka do të gatujmë sëtë. Shalla përja që lojmë me mujtë bërë që tu me mujtë. Po besojmë që kemi me bodi qka, po besojmë. Kom me ndu për mos mi u sfidu shumë, për mos mi u mundu ndashta. Edhe kom zgjidh një recet që është pak a shumë e litë që me mujtë edhe ju mos me u nëzon kesh ashtu, mos me... Unë këto I hasë shumë, ama kërë s'ku marrë ushtë, që I po... Si kemë o kërë, okej. Era parë, era parë. Unë e kom përru, veç kom përru në formë tjetër, do më thonë me... Si matë gasme në fërtezë, për shamull. Jo kështu, veç po edhe kjo është një pjesë. Që shme thoni këmë bo, jo në qëtë format, që shë është tashë. Që shë kemi bomit. Atër shkus të dashur, sot, për mësafire tanë, kemi të përgjithur recetën me krahë të pulës, mirë po, sfida e tyre sot do tjetë që të dytë e kanë disa përbërës për para vetës e tyre, që do të kenë mundësi për të zgjithur dhe për të përgjithur sa ma të shishme për jurin tonë të cilët do t'i shiojnë sot. Me Goldin, se I përket kuzhinës, zdi shka thamë. Besoj që ku me fitu kështu para se me fillu për thamë. Normal, se I përket bagajit artistik edhe sok projektet e këtina prodhimi ti është I pandarshëm dhe stili ti është shumë I veçant, ato e përgëzoj shumë, po se I përket kuzhinës, unë e besoj që recepti jem ka me qenë shumë I veçant. Se I përket fatonit, është këngëtar I mirë, është klarinetist I mirë, është për venit mirë, është për zhegre, sa ma për me gatu, sa ma mërë me jasit dhe ma mirë sënë. Edhe pëse, jo që dihën e shumë mirë, ama nga fatonin e mujë.
Kështu që s'pe di, edhe pak jo mund, e kur i pash ato kacikat, e di që këmë s'ta gatu. Krahët e pulës sot në një mënyrë pak më ndryshe, edhe për bërësit ju mundu me i zgjedhë më të letë. Po, janë më aktuale. Më aktuale, po edhe mundu me i zgjedhë më të letë, po edhe sidomos për fëmijët komendu pak më shumë qysh me ja u vjedhë, sepse ata i kanë dëshije interesante që është pak fështirë me i shtimi dorë sa më të reja. Sos domatesh, sos tuskarës, kemi e thërmia, buke, vez, sen, edhe krat pulës. Aki... Kemë mundu me kësë matë me bunë. Kozashishme. Kemë mundu me bunë kozashishme. Ju fillu ta? Po, arjo me vëllu filloj. Shlirë se... Ade, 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 ade. Unë përmarë me... Usë t'i qesë kështu. Okej. Kësa i herë kemi vendus me i zinë njëherë. Në shtë alëshoj pak ma kështu. Ma mirë, po. Okej. Ma mirë, shtu se... Kemi vendus me i zinë njëherë. Për shkak të fëmijëve edhe mandej kemi vendus me i shti në furë. Temperaturën. Da të pesaj që... Mirë? Po, mirë jemi qëtu. Ka dalë dole kështu. Njëjtën kohë, Arioni, vetë që boni hapin e parë, i futi me i zi pak kratë e pulës, kratë e pulës. Si njëjtë po shkojnë. Kemi ma letë mandej. Mirë se si njëjtë e njësë të mundu. Deri sa të njësëm, unë e përbëj madhe, pak me gohën. Mandej, këthejmë edhe të ju. Pa tjetër. Pa tjetër. Gold, je super kombëtar. Kur thëmë kombëtar, e merë shumë me fanatizëm, gjitha këto kongë të mira, patriotike, që kemë ri me i lansu. Se i përket... A është pak personale? Po, kuptohet, unë këto nuk e bëj, për shembol që hajtë për ngota të bëj qështë. Po, e vërtet, po. A vëdojmë që gjithmonë një më konë që kë, së këmë ndërru asë një herë. Bile dhe në kohën kër kanë thonë që dush me bo kongë tjera se repi nuk e donë kështu jo lufta u kryu, unë s'kom që jatë me pas luft. Ashtë një format që nuk e kemi pas, Dorin Zambar, në këtë skenën tunë muzikore. Gjithmonë zotë Elen... Mërë, si të duete që për i manë, që ke prek shumë treva, që ke ndëru shumë veterani, figura, komtare, shqiptare. Sërë, gjithmonë zotë Elen dikon për diçka. Okej. A vëdo në cilë dhe e ka ato të vetën. Unë e di që ka repera shumë të mirë. Kona është shumë atë mirë se une. Me të thonë me plëtë modesti. Që mund më kona repera shumë e mirë. Për shtash kur ta jebë zotë ti, tjetë mund me të abovish like. Po. Like edhe amen. Po, a vëdo në mund me të abovish dislike, po fjalla që të me thonë mund, s'kanë që me bua. Okej. Që që e përëndërëj zotin që ma ka dhonë shtatë që jem pësat. Që e kam edhe këtë rrymë të muzikës, edhe këtë drejtim që e kam që më falenderohen familjarët e dëshmorëve, më falenderohen dhe më thonë tu një spejnë babave, dhe më thonë nana, fëmijët e tyne, familjarët ndryshëm, daje, nipa, qka do që ka, që një janë mirë me mu. Edhe ka prej diasporët që thirin shumë, që më thonë... Prej diasporës? Diaspora ka shumë. Është që falemderit që për jam zonë fëmijë dhe historinë. Jashtë i mungon kuptohet historia e Kosovës. Po dhe ndoshta i mungon edhe fëmijëve tonë këtu. Ndoshta i mungon edhe fëmijëve tonë këtu. Po, e vërtet. Edhe për shkolla fjala. Po. Kështu që mundona në kongën tëm me knu diçka që e kum përjetu edhe vet, i mungon që të kum jetu në qëtë kohë, qytin e dëshmorëve, qytin e herojve që bekënoj kum jetu edhe vet, edhe ti edhe unë. Po. Kështu që nuk jam diçka tu shpik që më thon dikush që alla sokon kështu, jo çashtu kon. Kështu që mundona më kon çka edhe pse ndoshta dikujt kanë ja nuk i pëlqen, po unë jam që ky edhe s'ndroi hatri kërkuj. Shumë mirë, shumë mirë. Kështu që ju vëmendit kum pa, edhe më më thon çka më ka pëlqyer te ti është konsistenca që si nal. Domthonë se do i sho e nisi me 1-2 sa më kap shpejt do parë ose më kap shpejt. Unë nuk bëj. Në form verore, po ça të ndalet. Unë nuk bëj. Ti e ke qenë konsistencë deri tash. Unë nuk e ndal me kurrë. Ke prek treva shumë, ke prek shumë qytete. Pa dollim, kur si këmbo dollim, dikuj miknu ma shumë që është për shembul i Preshevës, ose miknu dikuj vitë që është Duga Gjenë, ose Lapë, ose Drenicë, Ana Moravë, ku dhe qoftë, kështu që për mu jenë këtë njej. Më thonë, këtë i respektoj dhe i du pa mosë. Edhe gëzona, edhe ndina mirë, edhe jam krenar, që ku do që shkoj nuk e ruj shpina për tërkuj. Ku do që shkoj e këm dherën qenë, do dhe në trojeve të mija. Kështu që qajem edhe, po thonë, nështë që jam rritë si një djal, pa babën, pa vla, pa motër, ama tash kam më shumë vllaznie, shumë motra, ka do që shkoj.
një familje të madhe. Po, e kemi rrimë komplet, pas. Komplet, pa dallim, s'po folin në Kosovë. Shumë mirë. Po gjithka ku ka ku flitë shqip, domethënë dina mirë. Plus ku shkojnë diaspora për koncerte na për tuni spre aeroplanit. Ku të mri atje në aeroport, ku do të shkoj në hotele, ku do të shkoj atë gjithmonë presin, në presin mirë më të mirë më shumë. Çfarë bën më një krenar më shumë ti? Fantazi. A kthehemi te receta, çka kemi anë? Kthehemi, kthehemi. Pozihen. Po. Diçka pozihet ka dalë. Edhe apo na tregon? Në pa. Edhe një detaj tjetër për derisa ata kanë. Hajde. E kemi dhënë një vezë. E kemi dhënë vezën. E ndalëm se për shkak të mos po bëj zhurmë. Mos po bëj zhurmë. Po. Unë po e bëj gati për shkak se më startu, po duhet më bë të parat me vezë. Me vezë dhe me jabukë. Po. Okej, shumë mirë. Tani të shof, a me salç të domatësh. Po jo, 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 jo. Jo. Edhe për atë lash si të gatshme. Unë në ndërkohë i dëgjova ti përmend do fëmijë. Po. E thash për fëmijë, sepse edhe përveç që i kemi sot disa fëmijë u ri, ju i keni dy fëmijë edhe na fal pak për ata dy, ai pëlqejnë më pari kratë pulës. Po. Unë shpesh i them, po unë shpesh i them edhe primës edhe osës, më kënë t'ja jap apetitin të më që e kom. Okay. Se ndo një herë din edhe ata me si, po besesh si shumica fëmive me zgjedh, po në mundona shumë në ejtë gati, zakonisht në kur të shtronot sofra, edhe mundomi me qenë krejt bashk, edhe mundomi mi se gjeru që du të mi hangë në sanet që hajme edhe na. Në shumicën e rastet, edhe ju presion, kur në dhe në momenti që e shof se donë, veç të tom urno, më në shpëshu për tavullinës, jo me insistu, po okej okay, jo kështu me këto ushqimet zakonisht tonat, po edhe këto i hajnë. Tash në këtë kohën, në cilin për jetojmë, kohën e shpejt, ku s'po në dalë kohën, ndoshta asë dinamik me datu, dinamik shumë, qatë sa duhet, është ajo pytja e popullit apo bdini apo gatuni. Fatmirësisht, për flasë ju në shtatë gjithë kohës, po gruja është meraklike në kuzhinë. Me thonë, shumicën e rastëve e bënë dhe vetën edhe puna normal, së është angazhume dhe në punë, po s'paku bëri një drek, është e marrume kështu nga kuzhina. Unë zakonisht para ditën e kom unë me fëmijë, kështu që do të mundon ana zakonisht me xhezët, me qenë kështu tamam. Para ditën e ki për para Covidit, a mbrapa Covidit? Mbas Covidit. Unë e kam pasur edhe jo e kam pasur edhe para Covidit, për shkak se kjo e zakonisht koha para Covidit po, edhe mbas Covidit. Tash këtu dhe kena me fillu vitet mi numru. Edhe para Covidit. Po kryesisht kuzhina është e dhezën në shtëpi. Kështu që munduam i thash me praktiku, po ndoshta ndonjëherë janë qëta dinamika bënd vete ka njerë që në si du të me bodi qka, se të shpeta ose të përësitun, apo kryes është ploqat e në dhezuna. Jënë dhezuna. Unë jo merakli shumë, unë jo më gurman shumë. Po. Kësa ere, ku marë kritika shumë, po e bonit vetën edhe karantina në fillim, edhe kjo ketë kësë situatë, edhe kështu që duna me reduktu pak e përshimin, edhe me marë me në aktivitet. Pak, e gjithë kemi nevojë për aktivitete po, si ishim se si ishim në karantinë. Po besoj që edhe muj me thonë edhe që do mujnë e shkojnë deri për vit të ri. Për thonë vetës, po tani me fillu me reduktime edhe të ushqimit. Po, nuk ish mirë me bujtë si plane, se gjithë fillu me bu plane 2020 vitim i ri, 2020 ndryshimet edhe... Unë thash bili spaku, me vërtet nga punë ndryshime. Thash ushqimi, ka njerë s'po ka, s'po thonë, po të me mshelë pak, se... Po. Po më kritikojnë edhe të shpia, po s'kam qa mi voka njerë. Kërë jetë të familja, une dona me vetë Golden, se Golden është një pritje të një djali i cili kom janë ndryshu edhe jetën, po besoj. Gold? Më ka ndryshu alo pa ardha. Alo pa ardha, okej. Okay. Besoj që ku t'jemi, shumë është më ndryshe. Ata që jam prend, besoj që e din më mirë, të unë një shpiteje e ke tjerë. Po.
Inshallah Zoti i jep mi gjegui që i lyp. Inshallah ka. Dhe përëndërëj pëtëm Zotin pa mos që ma ka plesu dhe këtë dëshirë që jam pritje të një fmi, që se inshallah shtohon sa ma shumë. A kemi kam prindi mirë? Në aspektin prindi mirë, e di që kemi kam, po me o marë pak me djallin. Besoj që po. Besoj që po, besoj që... Edhe ka kuzhina në është ta... Pa qare kemi gatu diçka, ose kemi bo diçka. Sa që sa është ma i vogën, është ma shumë. Po, të rritë të anem, sot... Ne, kur të rritë të anem, merë me veti, dilë një bashkë në ongë. Po, besoj që komu për kujdes, komu javon një ngrocini dhe është një të madhe, për një arsye që unë e në moshën 6 vjeqare, komu e të pa babë. Edhe besoj që atë munges që unë e komu përjetu e diçka është, edhe i shala ka me pos rastin me pos babën nga të veti, dhe me më posë aty nga të, edhe mës me posë atë mungjetë që e kom posë une. Kështu që, ma mërë menja që kom e kom prindi mirë, kom e eduku mirë, kom e mësu që e huja nuk bote e otja kur, kom e mësu me jetu më njërë drejtë, kom e mësu me kallu që është shqiptarë, që është në trojë të veta, me ja kallu kështë është e kështë edhe... Shumë mirë. Edhe po vjenë në mujin në torë, në mujin që e dënë edhe baba e vetë. Dhe dorë Në prapërsisht që të është, dikun, okay. Po nuk e, ajo është, që është nga ka thonë, gjenekologja, po në ajo është ndorë Zotit, nuk është ndorë tonë, që që plus minus ka gojle kur do që vjenë, mirë se vjenë. Të për, po mendoj, uroj të shkoj gjithë shka mirë edhe urime për pritjen. Farën dhe jesë. E më bëllë, po i këthejnë me mune pak profesionit, me qenë se veç familjet. I treguam pak për familjet, po. Për ushqimin e kështu. Na ka prek karantina gjithve, po. Po mendoj Covidi, na ka prek gjithve në profesione, mirë po unë mendoj që artistat kanë qenë ma të prekunit. Sepse gjithë edhe Goldin njëkosisht, po edhe ju, keni qenë non-stop të zanur, me punë. Me angazhime, po. Edhe për një herë. Po kjo ke një situatë pak që ishmi provu ma herët, dyqysh kishmi qenë nështë edhe me atë organizume dhe me... edhe me... që të dojnë, kishmi aranzhu diçka tjetër, jashtë edhe, po... Po, po, jo, se kom, jo, se kom problema, a? Vesh në aparat kafës. Po, ose në aparat kafës, vish me ditë. Po, me thonë 15 vjetë e kom ushtu edhe profesionin e gastronomisë, dhe me thonë, se kam atë probleme heqë. Po jo, kje puna që nuk u di kje dhe sot, ash e kishmi edhe një njerës që kishin prenotu, për shambull, së do mos sezona verës, po edhe u ko një periud edhe muaj të prejdhë, mu i me thonë që u ko një mini sezon, edhe nuk di shumë na që kam ju thonë se si shke ndorën tonë, për punë që... Po të gjithë shka ka qene pa qarë, tjetër, po. Edhe për me u ko një situatë palak mushme në raport me Po, duke i falimderu dhe gjitha ta njerës që kanë besu me qenë pjesë e ahengjeve të familjeve tyne, kanë gjithë shumë mirë këptim, edhe një shumit të tyre i kanë shtuji për vitin e ardhshëm. Shtuji një shola jemi shëndosh e mirë, edhe dorë Zoti që kjo pandemi me përfundu se, të thonë, një fjallë në kanë zgjatë veshtë. E vërtet, super. E vërtet, Tek jemi tek pandemia. Po, është kështë kemi gjendë është mirë. Mirë, kemi dojë pak se. Pak, e zbotëm pak punën e... Shiku, si dashur, jemi në Sekret e Kuzhinë, në Radio Televizion e Kosovës, me dy këngëtarë, me dy mësafirë të emisionit tonë dhe të televizionit. Me dy zë si pushë, Fatonin, Fatoni Sufin, dhe Ariana Gushin, apo Golden, si gjithë e njohim. Edhe po provoj me bo një recet që sa kam pritet bre me hongërë. Qa mi fa tjetër. Krat fërës me 2-3 myra, me 2-3 melmesa dhe sose cilat i kemi këtu për para. Po më duke që një në zi, po para sa me fillu me i qitë në vaj, na pja thoi me dhe një kongës. Edhe këne një mirë jemi. Bashk me Goldin. Mu bu maqishme. Oh, kreshtat e Kosovës kanë marrë gjyrë të kushe. Krushit e Dardanit janis me marrë nuse, po ju prinë për para Shqipja Kastrioti. Oh, lullë po zhure qelin,
në për plak baroti. Dola ne, e natër i mire, jema, e dëshim. Sa e kena këtë flak e kena e? Flak, flak. Nërsa dhe puna në nëntorit nuk di e, kur t'i zetë është. Dhe të sashtë. Dhe të sashtë. Sa duhet. Unë shumë. Unë për me gruja. Okej. Për e me, ja pas menit më distancu bë njënë tjetër e tishë pa pandemi. Pa të më hup, dhe më thonë, lidhjet fare fisnore, me shku të njënë tjetër i më arë. E vërtet. Kush do të që tërke i thë që s'kom ko. Ta shërë koha që gjdo sen, vëq koki, ku gjdo s'ki i gjallin tjetër. As ki pun, as ku gjdo vëq koki. Koki sa duhet. Ama më po më s'mon, se duhet distancë me maj. Kështu që në distancën e bëtëm shti pa pandemi heq. Kur kena pi kafe për shumë për e fundis? Do s'ta ena, kur s'kena pi? E vërtet. Apo këpëdën, për shka se ti punë të duhen e të mija. Po në pandemi kena pas kote dytë. Po s'kena mujtë më pas shkako i virusi. Apo këpëdën? Ja, që i te piken. Po, kështu që edhe puna e koncerteve, edhe puna e të ardhënave, apo këpëdën, në është kina me të keq. Kit populli, vish na. Po edhe puna e jonë lidhët me shumë pun tjera. Lidhët me... Zinxhiri madh, po. Kështu që mos ti përmenëm qka lidhët, qka s'lidhët. Kina me të keq, po po thonë me shala është për mija ditë kemetin, se po të me qu pesh pak, po thonë. Po të me qu pesh edhe në qmime, si këngtar. Jo krej. Për shembull, më nëshmi me zonë kitë verën data. Që e dollë, për shembull, që ti t'ke e lirë, më nëshmi që ato me shku basë, dhe të në fund të ishe, ku në kanë të hunë, ashtë të ishala, përkëri që ke verë ma shpe, ka që ku kry vera. Që e vera? Kalë e vera. Kështu që dhe t'ja dim pa kemi jetin edhe parës, edhe atyune që në vinë koncertim, ja ditë fakt edhe publikët, edhe diasporës, që apëshe pa diasporës që ka bërë. Një vjetë shkoj, që më thonë që shka bo, edhe plus erdhëm pak shushur ka fundi. Më thonë, e kena baterin pit kuqës dhe qunë 25-6% a për. Po, po, po. Më kena në nëmojt e të poshë. Shë që, për thonë, është nështë ta për më mu shmen, se për në me, e pat më ju pak rrungë që stojnë në vidi së borë. Okej. Mune me nëjë qështë, më i me pas dhe gabin, po në me nëjë qështë. Qka për ndodha nej? Ose të natë mua pak me... Në sekrete kuzhine. Jo, kemi fillu, mirë jemi, na knej, se tash jo... Edhe na knej, mirë jemi. Jemi nda, do t'kemi nevojë na heshtë. Po mirë shumë. Kemi qitë melmesa të tërmijat e bukës, melmesat janë sekrete në këtë fazë, s'pi të regojmë. Mos më lesë fërtë. Po jo, unë kisha me thonë që melmesat jenë pak edhe qështje shijës në fund ditës, sepse se cilë ashtë të kisë. Nështë të one me nëjë, a nështë të dhe shija jam, a vëtët? Po mërona, po mëndona që ato që i zahëve t'i praktikoj dhe me i... Okej, shumë mirë. Me i bo. E di që keni pas ko, po a keni punu, do me thonë, në qëtë fazë? Unë, ju mëndu, shtojnë, mësë mjë ikë bashkë me shtojnë, me dalë krejt për rjedhave të profesionit. Por në që ato mundësi të normalit, kua kur ke karantinat, absolutisht, vesh për i shpijës, që bëshim diçka kështu në i live, në rjetet sociale, në mund... Kanë qenë edhe ato të lëzitë, përse nga kanë dimun gjithë të njënive. Instrumentet i kisha të mijët, shtu dhe me fmi i bashkë diçka. A basë dirimit masave të para, unë e veshë për ta pasë një kongë digatëshme ma herë të punu. Po, të punu me vetëm realizimi i videoklipit nuk ishte e pa mundur, po është dalë shumë ma mirë pas që në heqë protagonistë, të kemi bo një kongë kushtuar Heroit Kumbit, Agim Ramadani, edhe lansimi kongës rëpo bashkë ditë linjen e ti me 3 maj. E kemi bo bashkë me të madhe Ramadan Krasnish që danin, e kur thash punat e videoklipi, video montazha që ka morë pjesë të që i falendrej shumë edhe video fotofari nga Gjilani, edhe punën e mrekullueshme që ka bo studio Duo Bass Records me Kong, me orkestrim, edhe të këshku si ka qenë vojë jam, për ndryshë është kolonel në forcat e sigurisë Kosovës. Edhe në atë Kong ju më di ja zakonisht mirë. Që ka qenë një, edhe koha e pandemisë se sana, po të qysh një periud gjatë më ka majtë ajo Kong. Po në bas një muaj edhe një cover e këmë lansu që një kongë e vjetër e Shqipërisë mesme i kushtohet refugjatëve të asaj kohë, viteve të 90-a që kanë dalë nga Shqipëria. Edhe që u ledhë ke paka shumë edhe me situatën që ishte aktualet, bylljes, gurbeqartë nuk ishin me ardhë, dhe me thonë
u ledhe dhe qaj pjesë. Këto kanë qenë një dy, do më dhënë, dy kongë që në periudën e masat kërë lirun të parat. Edhe diçka tjetër jo, po këm pas në, që më thonë, projekte që në konë të njësuna, e tash veç gati se janë disa të përfundu me puna dhe fund vitit. Shumë. Edhe një kongë, një cover veç e këm përfundu, ato mu i me thonë në shtonë, mu i në arshëm veç e lansoj. Kongë këtë reje për momentin nuk ka. Mirë, tash, unë duna me thonë që për momentin kë emision është jashtëzakonisht unë pëlqy, jo për diçka, po për që ka muzikë. Se humori na kam mbretur në emisionet e kaluame, kogja si shumë, e tash, po ja... Tu kisha... Ja krisi me muzikë. Po ja krisi me muzikë, po unë ju kisha lutë kongës që e ka lansu më njëherë, pas që kemi dalë. Ne i nësërgjë. Qa të... Të agim rëmatë. Të agimit, po. Unë e krej refrenin. Mbahu kanë moj nana jime, vlezër motra Kosovë mbar, Zotin qel kemi një, Zot Shqipnijeve s'kemë dal, Bjesh koshare tok dardane, me shpit zemër t'fal me shnet, gjithmon shkam komandan katana, i pavdekshëm hero kem bet. Pushka. Sot vesh flakin atë i dhonë. Unë e tash, unë e tash kështu hetë, ja tash. Mirë. Qka ka ndodhë me recetë që ati se na, ko gjë mirë këna hecë këne? Shumë mirë. Unë e vesh ma shumë o të bo mave. A mujnë tash po, tri kemi të tjera? Po, po shkit. Të tjera më qitë. Po, po, që ato thash me ditë. Tash mundesh... Shkojme diçka tjetër. Po, për shambull. Po. Tu me lbesa qëfarë e pëdojnë me përdorë? Kisha thonën... Këri, këri, piper, origano, melmesa, është mix italiane, nëse nuk gabaj. Kisha thonë kërën. Cilë ndush? Po. Apo do me marrë veç një copë, po këndaj një copë, një pjesë të saj, apo do në krejtë? Okej. Okay. Ja, një, një copë edhe unë e thashtë të gabim. Dhe së gabim. Dhe së gabim. Për kongë, së gabim, këm që një zakonisht e emocionim, se më base edhe ruajnë e kombit edhe vendas. Kom pas emocion tjetër. Tjetër për... Tjetër. Për herën e fundit... Për veç tutma që përjatë bësh dhe dikuj se me qatë kredi që atë mundi. Edhe me buni... Valoj po, kras. Unë e ku që kajtë kalej mirë, kështë që se të Levan e meriton atë respektin e vetë, edhe se të Levan ka dhonë diqka për këtë vend, në përgjithsisë, për troje tonë. Kështë që... Ta shtë regon Prishtinës. Për kongën e Prishtinës fundit, a i ke knu Prishtinës vesh pëse je... Ke gjintë në Prishtina? Ka diqka tjetër që t'lidh? Me Prishtinën, Prishtina është, sa do unë jemi Preshevës, këtë e dinë, dhe në që ata që më njofen, po Prishtina është faktikisht një loj vendindje për më. Unë e faktikisht Prishtinë këmë linë, po këmë jetu në Preshevë 10 djetë, edhe prej moshën... A ke jetu në Preshevë, a? Po, 10 djetë. Këmë linë këtu, po në Preshevë këna jetu 10 djetë, edhe 97 këmë arë tu. Kërë këmë bëhë, dhe më thonë qatë ditë, kërë këmë bëhë 11 djetë. Edhe Prishtina kom nostalgjishën maja me Prishtinë, kështë që. Ato që ka e këmë përmen në Kongë, nuk është një histori e jemi, ja? Kongë o Prishtina, po është një histori që unë e këmë pate shumë gjenerata që në thonë ma djetër së unë. Që kam përjetu një dashni në Prishtina, gjithmonë, këmë pate së rrasë të këmë kanë thonë, së përbën një Kongë, a dy Prishtina që këmë për para, shtash më së tasë pëdina, së më do, shtasë pëdina, dhe kështë, për para na e na do shtoj, s'kena guzu me boj, s'kena posë ato, kështë që e këmë përpëshi me një Kongë, që faktikisht ka dollë qa që e mirë dhe falendroj shumë edhe Albinën, kuptohet. Që ka e radhës ke pikrisht me Albinën ka erdhi. Unë e kom pas qef më konë Albina në Kongë, se ju ka përshtatë shumë, kër e kom bëhat melodinë e Kongës, se më thonë, në Prishtinë, më ka do ka jo që është për Kongën. E kom ftu edhe karë në Kongë me këtë fitë madhe, kështu që e falendroj shumë edhe njerë që e ka zbukuru Kongën, mirë tonë që e ka gjiru klipin, edhe ka do një klip e mirë, një Kongë e mirë, që tonë kuonë, dhe më thonë, s'ka të nalën, në dinë, së di sa i ka bëhë kështu, po e di që i pëlqet edhe duhet, pikit generatave. Fantazi. Unë s'kom veç ka... Kom pas raste kër ka thonë, edhe pëse t'i këmë Prishtinës t'i i vërëshejë, të dhe s'u di se në kontratë t'i këna këtu. Mirë, që unë t'a bëj një pytit të tjilë. Ta shti nëse t'bjen me zgjedh, du është pa tjetër me zgjedh njona. Prishtinë me Prishtinë, no? Po cëllë i fmiun me zgjedh babën ose nonën? Ah, qa? Kështu që, sa do kovë që unë jam i Prishtinë, sa vëdën, Prishtinë është diçka, unë e këtë jam këtu e... Unë e kësha zedë Prishtinën. Po unë sepse është vend që na e kemi lanë anash, domethënë jo Preshevë është
përshjeva është këtë unë e koma në tatu, e koma në zemër, e koma në dëma përshjeva përshjeva është diçka që... Ty po të kuptoj, është, po përdu me të thonë... A po, a më rëndësi, si kësha donë. Po njej, si mu më vetë, a bezgjesë të rizojnë e Lipionin. Po në dhe, kësha mujtë me të gjithë një, po kër ekive në Lindja, a më Prishtina më ka dhonë një apësirë të madhe, shu që... E di që jone në dina se këtujt, kur se më nisi Jehujim në Prishtinë. Po natyrisht nuk është dash në uni. Po kupton, po më parasysh që më koni atë gjithmonë jam nisi më koni këtu më ka respektuar gjithmonë. Për shkak të xhela që është këna kshu që tash peshë në mburrje. Po presheva është për presheva. Xhel përshëndesim prej këtuit prej studios. Na kemi mundësi. Tash domethënë e kemi gati na për fur. Tani shumë mirë që okay, shpejti. Sa shpejti? Tu në njoni prej kamermanve me marrë disa pomje, po duke shumë bukur. O mo kjo shia e këty në krabë, dhe përshë, në jam gjendje 200 copa me hongër kështu në venë. Tja po e vire një fotografi të gjithë. Këllit e shpia është akomaru. Oke, super. Edhe jemi për sa minuta gold për afërsisht në furë? Sa mi se di vëllo? Sa po thute? Ti ka dhënë se. Jo. Okej, hajde për një hap. Ne shkatrimi bu. 10 minuta max. Po dhe? Po. Po çfarë na njoh se se do të jetë më interesant çka sot. Shumë çesh me bodog këtë kohë. E shikoj se dashur tani është koha e të vërtetës, apo më mirë me thon e recetës e cila veç është gati dhe musafirët tan veç kanë me çit në përpjata edhe me thirrjurin për me testu ato. Unë kisha propozu, që në këtë emision, bëjmë disa ndryshime të konceptet, edhe të jemë unë aji që do të avansoj, a? Masë mirë. Kërë që shakon në mishë. Ka të zaj, unë e këtë piritashtë të këshalon këtu këtë farë posti, tri. Kërë që shakon gjendje me bo, dhe shpër me hongër mishë. Këtë do të ishte një senzacion, edhe do të ishte një risi për emision. Këtën? Edhe për publikën, besoj se do t'ju pëlqej. Po, bashkëm kryeshtore me ditë kush ka me fitu. Për mu nuk ka rëndësi. Kryeshtore me hongër. Unë jëmë ty kështë. Receta e mishë në kur t'jenë, mund të shope. Mund të shope. Se përket për juris, a për këto tjera, s'ke shafon. Zdi, vlog, zdi. Të pëthon, a për e tiri jurin, apo jurin? Po, a. Okej, po, për e thrasim jurin. Përnëshrej pe, kjo është pjata e Goldit edhe pjata e Fatonit. Kështu që kemi bo një mix të mirë të krave të pulës edhe shohim se cila shije kom ju pëlqy ma shumë. Në më thonë, edhe ka dhe ka dhe ka dhe ka dhe ka qërë që është mi o gjujtë për mi. Mirë, mundën imi shërbyn në tri pijata për së cilin prej djemëve. Sot i kemi tre djemë shumë të lezit shumë juri. Goldi, cilja është kjo? Me qka e ke... Kjo është me sandë. Me sandë? Okej, mustardë, sandë. Po, të është një tjetër go. Po. Të është në mbra... Jo këto. Jo, mirë, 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 mirë. Ani nuk ka lidhje, nuk ka lidhje. Garancia është janë të tri të ndryshme. Vesh pëdi që të tri ndryshme për ndoj. Po, edhe të triat po duke ndryshe. Po që shumë interesant. Mos të pamjes. E ta shumë kryeshtare me dita duhet juria mi provu të triat ka pak a... A me të lojnë qitë? Jo, juria dhe të provu në qka dënë, sepse na fundi po shi e ndryshme. Ok, shumë. Ndimaj. Okej, falemderit për asistencë. Po kalzëm ne kur shkoni në Dasma. Po? E di që të dytë keni pas karierë edhe vazhdojnë me pas karierë. Nëjse në këtë kohë për në misjo. Po që ato përfisin? Leti ato se nga e dim që ka bëjnë me to. Të i ratojnë, no? Kesh kujdes për këto. Tregom ne a konaj ushqim, apo ju ka po bajat gjitha ato ushqime që servuane për Dasma. Gold? Okej. Unë së mbjerë me mongë shumë, së sritë të notën. A jo, a? Jo, unë e bitë surprizi. Jo, da, në shpejt jam gjitha konjesi jam i ngjitë, apë dhe në kini undë. Okej. Shëtë që ata që i kanë këngëtarë, si Fatoni, këmëtohë që i kënojnë prej... Kur fillon do... Po, Fatoni fillim e fond. Po, që shumë mirë.
Po shumë dhana që lakë. Po se të po dhe ty në për shumë të tasë. Unë e jëmë dosë shumë, po unë e pëthëm jëmë surprizë, që që hi shpejt edhe dalë, gjithore 40 minuta dhe kërri pjesën temë dhe ike. Në disa po, vjenë ma shumë është surprizë. Surprizë edhe, a na që fillojmë të aman... Bomba, me dhe në sfitilin, në nëj kohë. Po, në më dhonë hinë mes të, që më dhonë varët ashtu që cakton pronari, ose aj që... E bënë surprizë, të aman. Varët edhe në disa vende, di sakt, se vit mas vitin a bjenë me ukon me një restorant të njejt, për shambull, edhe di sakt qka kanë me ofru. Okay. Po, në bashkë në kohën e sezonës rruna shumë, për shka që kom qef normal nga pak të kretat me i provu ato që i servojnë, po jo bashkë ashtu që shë. Ajo, jashta prapaskenat, dhe më thartë. Mirë, ju në për emisione bashkë, në përdarsma bashkë, po duhet halaskeni bashkë. Kismet. Kur ti vjen momenti me knasi më të madhe. Sepse zoni nuk është të spiju shkan, a? Po flasë nga perspektiva njerëz dhe që nuk... Me kretë që akum bashkëmëru dhe i tash, është me asi që i ka shku zoni. Kështu që s'kom qep në zgjidhë për qëmë nësë është jetë për momentin, nësë në e farë Gangnam Style dhe që një kongë e bënë mos bënë kërë. Kështu që zakonisht bëjmë e asë i këngëtarë që jënë këngëtarë që i këdim e kënu, po së faktikisht edhe që jënë njërës mirë. Pa në prasë isha djeli mirë, atë që i kemi mirë në kom qep, me bashkë nuk kërë është edhe njëri, jo veç këngëtari mirë. Është interesante, do pari me i ki këtu? Po, jënë pari, unë i kom dikun... Në mëshon pepi tu? Unë i kom dikun 105-107 bashkëpunime. Okej. Do të me këngëtarë të skazë, që i falendrojë dhe kështë të krej. Se dija ko dikush nështë të ma shumë, pak nuk e di bashkëpunime, se e përket... E se besoj që për bashkëpunime. Unë jam i hapur me krej, kështu që bashkëpunimin e fundit e kom bas me Dava Gjergjin. Është një këngëtare që unë e kom dash prej vogës, që ata bëtom, unë e kur është njëre, kur është këngëtare mirë, me knasi ma të modhe, kur t'i vjen momente dhe kur e ko venin e duhur e thire. Mirë, uroj që t'ardhme në pashit të presim me të skadrë për ju të gjë. Me jo për zhegën. Mirë fantazi. Por koha. Po i thrasim njërin cilët do t'a kenë knasin me i shiju këto. Ne që i thrasim njërin se t'a shiju. Hajde, hajde. Mirë se ardhët. Mirë se e gjithë. Për çka e një ardhë? Për me provu shime, për me konë njëri. Po, a? A përshkani në shpeqetar se unë vetë për du mi provu që thë? Jo. Jo, a? Po pëse bre, hajtë, a di qysh, unë i pi provoj, e jo tani e bëni vlerësimin. Po, a ti provoj unë i pari, një herë vishti këshyri, a po më pëlqin mua, a cilat po më pëlqin, tani jo e bëni vlerësimin edhe më tregoni, ha? E bëjmë që të marveshe e bashkë me mu. Se dhe më qërë sa të mija, po kom qërë vetë mi hangër këto. A? Jo. Jo, a? Na, po du, na. Ani, ma si po dëni jo, na sot e kemi pas mësafer dy këngëtarë. A kemi pas Golden, Arjan Angushen dhe Fatën Isupin. Edhe të dytë në kanë gatu dy receta, një recetë në fakt, kratë të pulles në katër mënyra. Katër mënyra. Tashtë, si cila është mënyrën e vetë. Kështu që, po juftoj që të treve mi përvu. Me neve janë Blini, Blin Berisha, kë, Blin Andemi, dhe që jeti, edhe Nil Berisha. Hajdeni, po vazhdojmë mi përvu kratë pulës, jami, jami, jami. A e një gote? Po. Hajde, vartë tani. Me dorë. Ku i keni palomat të të? Kjo është me sës të dëmatës. Po. Edhe... Qysh po duke të shia për të qenë? Po, ashtu. Okej. Okay. Po, këto mishis, ko kur gjo, vish këpe pevrej vish qirë në dëmatës. Okej. Okay. Unë është mi përbu dhe tjerat.
Blen ty, a të përqeja aja? A përta mi provu, vazhdo? Provu edhe tjera të mandi. Mo kam përqeja në para, po. A të përqeja, po? Veç njej. Njej si blini, po mënda? Po. Okej. Kjo dyta më e mirë? Po. Po, a? Ajo është me sam? Me sam. Edhe... E ka qitë shumë. Shumë sam fa? Po, po. Okej. Hajde, a përdo me provu qa tjetërën, qa ajo është me barbecue sos. Qa përdo me provu, hajde. Po bëqen shkjo. Mhm. Ka thërmja buke. Po? Edhe vis. Po, okej, Nel? E provove, cilin e provove ti? Qta. Okej. Sam nga shumë sërë. Okej, okay, a do një me provu tash pjatën e dytë? A do një me provu... edhe e keni edhe ato? Edhe s'ka me provu. Edhe një e ki? A është me barbecue sas? Sot kisa. E të provojmë me shta. Na, dhe provojmë ato. Okej, okay, e kemi provu pjatën e parë? Shkja, u shumë anë. Mm-hmm. Barbecue sas. Mhm. Tash çka pak më fat më sanzës. Apo të pëlqen? Pa. Okej. Hajde ne tash pjatën e dytë. A jeni gati? Blen, Berisha. Po. Nis jam me i provu. Është e njëjtë me thërmia? Çka? Nuk i s'ki çka më thon? Nuk po di çka shijen. As po di çka shijen. Okej. A po të pëlqen shija ty blen? Shija është e njëjtë. Okej. Ha dhe në tjerat? A jeni afër me vendosë se cila pjatë është më e mirë? Jo. Pse? Me barbecue sos. Mm-hmm. I ka qitë ma pak se kjo. Okej. Okay. Hajde një tash. A munë me vendos edhe me dhonë vlerësimin? Dhe dy i kam. Edhe dy. Okej, okay, për të presim din. Hajde. Shkja shumë bom bëqen. Okej. Okay. Blen, ty? Unë së provova. Pse së provova, dush me provu? Me në dhonë gjersimin. Më vëllar, shkjo, mos që kam pëlqen. Cila për pëlqen, zama? Shkjo. Okej. Okay. Edhe shkjo është me barbë kjo sas. Okej. Okay. Pa, pa, po provo. Hajde, një tash, na kemi nevoj me ditë se cila pjot është ma shishme. Cila pjot ka fitu në këtë emision. Po e nisëm prej një. Një kam një këse po... Cëllën te po do në votu? Qëta? Oke, okay. Blen? Ano. Blen, Adele? Me votu... Atë të jatë jam të mirë, së po ditë da. Një votuat. Po votoj për sto. Okej. Okay. Jo, jo, jo. Këtë sto. Okej. Okay. Blen, Berisha? Moj. Aje. Ola. Që kjo, shumë e mirë. Po votoj për sto. Okej, okej. Okay. Atër, e kemi edhe fitusin, pjata e... Par. E par. Në këtë emision, ka marë votat e mjaftushme për me qenë fitus. Unë ju falenderoj shumë që keni bërë vlerësimin, tash edhe pak. Po vini me juve edhe një provu, okej? Okay? Kthehemi më njëherë. Sa do gudë është njëherë? Falë, vëlla, jo gudë, apo. Ma mërë menja si mos përbëj në omen pak. Dush me diskotu këtë sërë. Urime. Urime, dhe s'ki se mutuat nga në kënosë. Falimirë, shumë, shtekë rasi.
E shikues të dashur, po besoj që veshë ndëgjuat vendimin e jurisë. Unë jam këtu ka ana e fitusit, pa marrë parasysh që gjatë gjithë kohës kom qëndru në anën tjetër, ka humbësit, e lash fisin me qëndru andej. Goldi, që pëndihesh? Mi shumë. Në fillim u deklarove që nuk i ke provu asë njëherë me i bo vetë, i ke hungër pri të ndryshme dhe do shtatë përusituna ose... I ha shpesh, nuk është që i kom bo vetë njëherë. Sinqeresht, që tash po fisë, e ki i den, e ki i den. Ka ndimu fisi, veç fëmijët flasin. Do me thonë, ata janë ma transparent, nuk munden me qenë. Jo, mirë, faleminderit atyre që ju pëlqej, kështu që fitum na, që me bëhet kallova që të mundin. Më falë se këmë thonë dhe me kësi si a ki zana dhe më bravo të kohë. Unë e pa një unën e këmë botë mirë, dini tha që kjo të ka, për s'pë dita shë. Po më do këtë vësë atës që vini. Shtash, kem puna, kem puna, mas të adin. Që se adin puna vjen këtë pak më shpreja. Urime, urime. Fanderit të dëve. Të dyja që është me përdo. Fanderit Fatan, fanderit Golde, që në ndërut edhe ne jemi edhe publikon me prezencën e juj. Edhe natyrisht që ju patëm kuzhinë me këto dy receta, besojmë që si cili kush ka qef me i provu, mundet me i provu në shtëpit e tyre, po ashtu edhe jo me i provu te... Pashtu me bu me... Në shpis. Me këtë qitë punë të shpijet. Edhe te bëne gati për djallin tënë. Kështu që, faleminderit edhe njëherë, shpresojmë që kemi kalu mirë bashkarisht. Faleminderit edhe prej meje. E tani është koha për ta përmbyllur edhe këtë emision. Po besoj që do të shihemi edhe javën që vjen. Faleminderit që qëndruat me ne, shihemi të dielën në të njëjtën kohë. Mos harroni të na ndiqni në kanalin në YouTube. Mirëmbëçi. Na vdoja me përfundu me një këngë. Po, mos e kemi. A pat me këngë? Mos me këngë, ne thonë me këngë. Jo, vetëm me sallën. Edhe klasi edhe për neve. Unë e ndjeva shumë mirë. Një këngë që besoj e dojnë për gjithë këtë popull, ata që e din këngën, po na e përshëndesim në shokët tonë që se kanë. Mirë, për derisa unë veç e bona mbyllën emisionet, atëherë ftoj me dalin këtë anën tjetër. Jo, po i kemi që që nga me fisë. A, okej. Okej. E që po i bjen, e rahmore rete ze, e za vino prej malit more breza bre, e za na ka shkelo po hasmit e dera. Ej, dridhe në malet jo nuk tunde në ku, u lat lot bur niso mor po maten gu, u rat se lëshojnë vendin jo pa indru e kësullat. Hej, qanë korabio, gure shkrepa, po i kënonë trimio, kongë të veta. Hej, thrasin shqipe do në përshkrepa, o në përshkrepa, ka dalë hasëm se tu ka bura, na kënojnë pushkëto në përkula. O hej, ta shtrojmë venino, plambë me pluma, o plambë me pluma. Falënderit, falënderit shumë.